Prit pak. Edhe dy kumlla. Prit pak, mos veç më mos u ngut tash. Okej, okay, kadal kadal po shkojna. Me unë e di që ky e din. E din. Ja, unë si asë që... Si e lodrë unë e Jo, jo, po, po, Okej, përshëndetje. Përshëndetje. Jena prej Kosova Infos edhe pyetja jonë sa vjeçare je? E di që femrat nuk vetëm për vjet, po që sa vjet i ki? 18. 18. Nëse, Edhe unë i kam 37. okej, ngam, nëse i ki 18 molla, 37 dardha, 3 qërshia, 2 kumlla, sa bajnë krejt veç e veç nëse i ki edhe 2 bojlia? Te s'kam. As që- 18 edhe 8 37 edhe 18. Edhe kjo është 18, po sa vjet i 37, keni aq? Po po, i keni edhe do qërshia edhe do bojlia, Prit pak. edhe 2 kumlla. Prit pak, mos veç më mos u ngut tash. Okej, kadal kadal po shkojna. Me unë e di që ky e din. E din. So, që ke emrin? Amret. Amrit. Gjosht edhe? Ngam. Nëse i ki 18 dardha, 18 molla, 37 dardha, Po. 2 kumlla, 6 shushia, sa bajnë edhe 2 bojlia, po ato si kena te Po grupi. dy bojlia dhe dy qershia, s'yn të Jo, qershiat janë tjetra qershiat bojlia janë janë tjera, po po që po. Qershiat janë pak ma të zeza, bojliat janë pak ma të noja dhe Veç pak. bëhen eh, ma shumë të shkop. 37. Mund është me nxjerr edhe telefonin, seriozisht po, mund është me Jo, nxjerr. s'ka nevojë. Okej. Ja, unë si asë që... Si e lodrë unë e Jo, jo, po, po, se- Unë e di që ti e din. Po. E di. E di. E di që që ky e din. Haj, tu ka te kanë në të jeti. Haj shumë. Jo, jo. A e di sa bajnë? Në hajde të qashti, sa bajnë? Po 37 edhe 18 plus dy bojlia, po thu, Po. 37 edhe dy bojlia. O, mos u la vetë, se e di sa bajnë? Po. Bajnë 18 mo, molla. Po, edhe 37 që ato ketë veç Po, a keq a veç. veç. E bojliat si kena tash te grupi, Po. ato s'janë pjek hala. Jo, de. S'janë. S'janë. Bravo! Po që ata unë isha veç Unë e moshën. kom dit që ky e ka dit, Veç moshën dhe se isha. ka thonë. He, ju rujt zoti, kalofshi që shumë mas mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, e kalofshi E jo po tepër mirë. puna e gore, mendima. Jo, valla jo, veç e veç kjo ke Se kjo pyetja. puna e grupit e dita se bojlia që shria thash grup, kjo i bie veç Si mo, kena unë veç te unë veç grupi, moshën ato e s'janë llogarisë. pjeka, Po. A pesha kjo ku ka E, e ju të tash, pyetje me dy anë, bravo. Ju të tash me që rrini me neve sepse prej bojlijav, qërshijav, shkojnë atë diçka tjetër, se po shka po shkojmë, e rrini me neve.